Rikthehemi në studio me komentin natyrisht, jo vetëm të asaj që u tha dje në OKB, por me ngjarjet e sotme. Rama takon Erdoganin fill pas fjalës tij në asamble ku ai e shpalli dhe zyrtarisht ato që kishte pohuar tek New York Times, po në kohë pam para pak minutash reagimin e fortë të komunitetit musliman shqiptar. Sigurisht në spondin e deklarimit ishte fakti i përdorimit të emrit Islam, pra Islami moderuar apo Islam shqiptar, ndërkohë që komuniteti musliman shqiptar thotë që praktikat janë të bazuara në tre pra në Kur'anin, në praktikat profetike dhe në kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Mentor, duket që ky reagim i komunitetit nxjerr pa për fat keq duhet ta themi që edhe një debat që lidhet me themi drejtimin e komunitetit musliman, me divergjencat ose më saktë me pretendimet, themi, le ta themi troç, pretendimet e pushtet brenda komunitetit. Jo, edhe pretendimet e administratës turke, Erdogan, se ai kontrollohet nga themi nga element të stimuluar nga ish vllai i Erdogan, ta tashmë armiku i kryesor Gülen. Pra duket që ka një debat i cili vazhdon dhe sot, pasi ne e dim shumë mirë pse xhamia e madhe, ndoshta është momenti ta themi, pse xhamia e madhe e Tiranës, që është mbaruar drejt nga Turqia, ka mbaruar, po dhe s'ka mbaruar. Është si muret e Rozafës. Në qoftë se ky zhvillim do të ishte me vlerë vetëm e vetëm brenda shqiptare, atëherë Rama nuk do të thriste New York Timesin që t'ja deklaronte dhe as më shumë do të thoshte në OKB. Pra ky ndryshim ka implikime me karakter jo thjesht fetar, por edhe gjeopolitik. Dhe Rama mendoi, duke u kthyer tek ato që thanë, por duke ngelur brenda tek pyetja juaj, ka dashur që nga një tribunë e madhe mediatike, ishte kopertina në versioni letër i New York Timesit, kishte foton e madhe Babamondit. Pra zgjodhi një vitrinë të madhe mediatike, një vitrinë të madhe politike botërore, si ajo e OKB-s. Më i rëndësishmi i botë, ajo është çatia e botës, kupola e botës. Me gjasë edhe duke sforcuar konfiguracionin, me gjasë edhe duke kupola formale e botës ajo. Me gjasë zera i është relativizuar. Po, me gjasë edhe duke sforcuar termin, duke përdorur termin shtet, pikërisht për tregun informatik. Po të thoshte urdhri sovran etj., ndoshta nuk do kishte këtë vëmendje. Po pra, po edhe unë them që ka përdorur. E dyta, sapo shikoja, për të thënë disa parantez, sapo shikoja foton e kryetarit, president urdhrit Martës, po ishte takuar me Antonio Gutierrez, me sekretarin e përgjithshëm të OKB. E treta, sa për ta shtuar kuriozitetin, sa ndikim kanë tilla gjëra. Po. Në janar 2024-s, flamuri i urdhrit Martës shkoi në hapësirë dhe u kthye. Po. Pra, për të treguar se çfarë influenca ata kanë. Se e treta, nëse mundet të ketë një moment afin, por jo aq afin për izolimin që përfaqëson Mali Athos, është që ka një administrim, pra ka vetë administrim, një lloj autonomie në entitet. Po, dhe ka element që ka një status shumë veçantë. Ka influencë dot. Po ka, po sigurisht. Sigurisht. Dhe vetë Bashkimi Evropian është i detyruar që t'ia njohë atë lloj subjektiviteti. Me këtë do të them që koncepti i suverenitetit që tha dhe Arturi është me gradacione të ndryshme. Është me gradacione të ndryshme. Pra, dhe ajo që ka një gjanë më rëndësishme dhe që është moment ndërlidhës i atëse që është Mali Athos, që është Vatikani, që është Urdhri Sovran i Maltës, është ekstrateritorialiteti, që në një farë kuptimi, organizatat fetare, bashkësitë fetare e kanë. Për shembull, nuk mund ty policia në një kishë, në një xhami, në një teqe, nëse për rrezikun për shkelje të rënda të... Por, si që nuk futen dot, asë në bazilin, kush ka qënë besojnë që në gjithë, në bazilin e Shqipërisë ju shikoni kontrolli për të futur menaxherin nga karabinierët, jo nga policia. Por brenda janë vetëm rojë. Ne harrojmë të themi. Këta gjë është me flamur me gjithë. Harrojmë të themi, si ju thash prej. Harrojmë të themi në po i largohemi thelbi. Jo, thelbi këtu është un kam përshtypjen që ne kemi arritur tek pika e konfliktit. Eksakt. Tani ka një konflikt dhe konflikti sot doli, sot mbrëmë doli. Harrojmë reagimin e komunitetit shqiptar. Prit, harrojmë të themi këtë gjë. Ne harrojmë, por po e prisni. Harrojmë të themi edhe këtë gjë që ky besim ka përfaqësuar po themi shtysën kryesore se shpirtin e rilindjes son kombëtare. Ai frashë, sa më frashë
kanë thënë madje që ky të bëhet të shndrohet feja kombëtare shqiptarëve. Ëri lindasi tan kryesor. Ka marrë një dimension. Dhe ka një dimension. Po, abstraktoj mentor, mundem një kundërpyetje të them? Kur shkon tek, më fal, te diskriminimi, ndoshta në nivel Shqipërie, komunitetet fetare mund të jenë trajtuar që gjithë ajo, janë trajtuar keq. Sepse në gjykimin tim, ata që sot janë kritikë të kësaj që po bën kjo qeveri, do duhet ja kishin rikthyer të gjitha pronat komunitetit, që ishin më të fuqishëm se sa edhe se sa shteti, ku komuniteti ka qenë më i fuqishëm. Ne ja dhan sindikata. Dhe po, ja dhan sindikata dhe ama në këmbim do t'i kërkoni kontroll të shtetit, do të thonë që ndalonin lidhjet e këtyre organizata me shtetet e tjera, ne kemi lejuar, sot kemi një grek në kryet komunitet. Pra, sot kemi një, eventualisht, në qofë se i rikthet statusi, si që ka qënë, nga indjerë Ramizani, si që ka qënë, me gjithë pikpytjet që kemi, a ka kapacitet, a ka burime njërzore, a ka elit, a ka kler të organizuar ky komunitet, a ka shkollim, ka teolog, me gjithë të pikpytje, me gjithë, pra, mentor, kjo është pikpytje, pra, atere, mentor, dalim, duke ndje këtë bina saj që thoni ju, fakti që shteti shqiptari trajtoj kesh këto komunitete pas vitit 91, bërë që ato të bindin influencën e qarqeve caktuara. Po. Dhe po flasim kjo, nëse dikuran edhe një qarqe ekstremiste, se mos harrojmë që në Shqipëri janë kapur ekstremist të rrezikshëm pas vitit 97-98. Dhe duket që një farë mënyrë përsëritet, mos e bëjmë kështu se merr pastaj gjë. Janë kapur shumë shumë. Bin Ladeni kishte lidhje me janë kapur elementë aq të rrezikshëm sa harrojmë. Më fal. Në një sekond, të lutem, se nuk kemi mënyrë. Ne harrojmë që ato bombardime që ndodhin në Kenya, në Nairobi, ishin si hakmarrë ndaj kapës tyre elementëve në Tiranë. Prandaj, ka këtu pikën që element rëndësishëm. Pra Rama zgjodhi me ideja është këtu që apo dalim tek thelbi i gjës pse po ndodhë kjo gjoja? Takimi Ramës me Erdogan, reagimi komunitetit musliman shqiptar, Nura që është i drejtuar të paktën, a i akuzuar nga... Me votë lirë. Por ama që akuzohet nga Erdogan që janë drejtuar nga element gjylenist. Pra, unë besoj që sigurisht Rama jo rastisht ka shkuar, qofse nuk do kishte shkuar, unë do paralajmëroja takimin me Erdoganin atje. Ishte e pa mundur të ndodhë një gjë e tjilë. Dhe unë besoj që në ka një marrëdhënie shumë specifike me disë të dyve, deri personale, ka një misi vllai i madh dhe vllai i vogël, edhe në konceptin e kulturës islame, vllai është termi zotri në moderne, si që jemi ne shqiptarët. Kështu që unë besoj që ai ka shkuar për ta menaxhuar situatën. Dhe nuk besoj që do ta ndrojë qëndrimin që kanë patur deri tash. Ka bërë toleranta të caktuara me shkolla të vogla, pa një dimension të madh publik, që janë mbyllur. Kjo dihet, ka pasur, ne jemi shtet demokratik, ka pasur protesta, deri ke zyra e kryeministrit, nga komuniteti e atyre që u penalizuan, që sigurisht në bazë të shtetit demokratik janë zgjidhur. Askush nuk ka ngelur pa shkollë, askush nuk ka ngelur pa u kthyer të ardhurat që ka dhënë, se bëhet fjalë për një sistem. Megjithatë duhet të thonë që nuk kanë një shpjegim saktë shteti shqiptar pse mbyllën ato shkolla e kopshtë, më thonë vërtet. Po patjetër që duhet ta japin, nëse nuk e ka dhënë asnjëherë qartë pse. Duhet, pse, ne e dim, nuk e ka vënë shteti shqiptar. Edhe në këtë rast, për shkak të delikatësisë. Po, edhe në këtë rast unë besoj që do mbaj një ekuilibër të caktuar. Prandaj ka shkuar takoj Erdoganin dhe nuk ka shkuar takoj Micotakisin për shemb. Po, që siç e thënë mentori që është me që e tha mentori dhe ai është implikuar në një element të tillë. Kështu që komuniteti do reagoj dhe ka reaguar në... Po është reagim që lidhet me... Apo është reagim që lidhet me këto influenca... Po prisë do këtë dhe reagimet të tjera të atyre që nuk janë gjylenisi pas këti koncepti. Si pas këti koncepti, po prisë do dalin proksajt, po? Unë mendoj që përsa ko që ne kemi një census dhe aty janë të numruar gjithë antarët që identifikohen si të njërit ose tjetrit komunitet vetarë, mendoj se të luash kundër gjylenistëve duke stimuluar një denë një entiteti të ri mes bektashinjve nuk është se shoh në lidhje të drejtë. Nuk është vetëm. Por pyetja që më shumë është retorike dhe që doja komuniteti drejtuesi e komuniteti e shikojnë këtë gjë si të stimuluar nga Erdogan.
Mua më bëri përshtypje një element deklaratën e tyre, që nuk ra shumë sy, po ishte në fund, për, për mua është nga është thelbi i vetë deklaratës, që ne njohim gjithë këto element, dhe si musliman, kushtetutën e Republikës Shqipërisë. Okay. Referenca kushtetutës, po. Referenca në kushtetut e identifikon këto komunitet fetar në kundërshtim me propozimin me Indin dhe gjithë atë skeletin e shtetit shqiptar, dhe jo diçka tjetër. Kushtetuta shqiptar nuk është kushtetuta amerikane që nuk ka lëvizur me historikisht, ëh? Ne kemi lëvizur e pasherat, sidomos kur kemi numrat në parlament. Jemi edhe në këto momente. Doja kemi numrat në parlament. Edhe në këto momente kemi ngrit një komision që mund të rishikojë edhe kushtetutën, ëh? Po. Dhe doja t'i bëja një pyetje më shumë publikut dhe vetes së mentorit, sepse ngriti një element të rëndësishëm për mua, që derisa Bektashit dhe kështu është historikisht kanë qenë një korrent fetar i identifikuar fort me lëvizjen tonë kombëtare, me gjuhën shqipe, me hapjen e shkollave, me kulturën, me letërsinë. Jo, edhe në kulturën, edhe bashkëtesës fetare, duke atere, që është ndikimi i temi i frymës bektashian. Atëherë, ky korrent fetar që është ndjer historikisht kaq mirë me petkun shqiptar, pse do duhet kishte një identitet qoftë dhe formal po tjetër? Po pra këtu dalin, pra ne po ta them, pyetja është problemi. A unë bëra një pyetje pas kur gjë? Mendoni që reagimi i komunitetit musliman shqiptar dhe kur temi komunitetit, i drejtues, i drejtues me kuran, shkon te ashtë me pikën që thotë Skënder, pra me theksin vend të kushtetutat, që e qartëson qartë që ata janë kundër kësajt. A mos lidhet vallë me faktin që ata i ndruen, që këtu mund tjetë një lëvizje me ndikim politik që vjen nga Raja? Për mua është reagimi ati që thotë, unë që jam korenti original, pra dega më e madhe e islamit, unë nuk mund të lejoj dhe nuk e shoh mirë që një skizë me imja të marrë këtë status privilegjuar, ndërkohë që unë betem kufit e një komuniteti, sepse s'po e kërkoj. Pra, unë e shoh me këtë, ka lidhje me faktin që ata janë të shqetësuar nga komunitetet fetare, eventuali Erdogani se sa komuniteteve fetare, për mendimin tim, nuk i bën mirë të shohin që njëra prej tyre avantazhohet më shumë se të tjerat. Garancia për harmoni fetare ka qenë trajtimi i barabartë, paktën ose i përafërt i komuniteteve fetare. Duhet të jemi sinqert një gjë. Ne të gjithë ne nuk e di sa unë shqyrë që ndodhi kjo gjë që u qartësova dhe vetë pse quhesh të kjo gjyshata botërore. Pra ideja është ka një për qytetarët e zakonshëm i mëson se çfarë është. Ka dimension ndërkombëtar, po. Ka një dimension ndërkombëtar kjo gjë. Pra kjo gjyshata botërore nuk quhet botërore sepse është shqiptare. Quhet botërore sepse është botërore, sepse e tillë ka qenë. Dhe drejtuesit shqiptarë të asaj kohe e sollën dhe e strehuan mendimin e Amerzovun në Shqipëri. Pra, ka një dimension nga pikpamja formale. Ka të bëjë me adhezën tonë mikpritja dhe gjitha këtyre, ëh, sot ai tip vetë tani. Pse u bë sot? Dhe pse reagojnë, pse reagon drejtues të komunitetit? Kjo ja vlen diskutimin. Po, Karama në këtë kuptim do edhe të ngjajë zogu, se shpesh përpiqet të ta bëj këtë, edhe në pikpamje të restaurimit të atyre që janë veprat më të mëdha urbanistike etj etj, por jo me zogun se bashkon dhe gjatësia. Po. Po, por ajo që duhet të thënë është nuk është e vërtetë që kjo bashkësi që ka edhe karaktere, pra siç e tham, ndërkombëtar, nuk është e shtrirë vetëm në Ballkan, nuk është e trajtuar një lloj aty ku jetojnë shqiptarët. Për shembull, në Maqedoni nuk i njihet statusi. Ka një vendim të gjykatës së Strasburgut për t'i regjistruar si kryegjyshat botërore, nuk e pranojnë autoritetet maqedonase, autoritetet maqedonase nuk e pranojnë dhe për shkak të presionit të komunitetit musliman të atij vendi. Të cilët dhe i kanë, më fal, të cilët dhe i kanë uzurpuar një pjesë të qesë që e ka ndërtuar hiç më pak se sa vllai i Maidevranit, gruas së Sulejmanit të dikush të madhërisëm. Në Kosovë po ashtu. Ky komunitet nuk ka status. Amerika nuk i njeh praktikisht dega e Amerikës. Po, nuk e ka status, pra nuk e ka status të barabartë. Nuk e ka status barabart me, dhe ata janë të kurur, janë në ndërtësi të fuqishme. Mendoj që ajo çka mund të quhet elementi më solid i këtij propozimi është subjektiviteti ndërkombëtar. Mendoj kjo është e para. E dyta, për kundrejt Turqisë. Nëse do shohim shenjat e drejtanishme që kanë rrjedhur nga Turqia, që është një vend relativisht i kontrolluar mediatikisht, institucionalisht, mediat kryesore turke e kanë trajtuar në mënyrë neutrale. Që gazeta Hürriyet e ka trajtuar në mënyrë neutrale duke referuar e fjalimit të Ramës dhe fakti që me njëherë mbas fjalimit të Ramës ndodhi takimi me Erdoganin. Ka patur një reagim të Dianetit, që është organizmi që përmbledh tarikatet, që është kritik
që është kundër vënës ndaj këtij propozimi, por këtu jemi prapë në atë gratskën, ndoshta ata kundërshtojnë konceptin e shtetit. Koncepti i shtetit është diçka që ka provokuar gjithë mi, por Rama ka dashur të ndërtojë metaforën e shtetit tolerant, islamik, që ka qenë reformist, reformist si protestantët. Unë kam i pyetur që dua bëj të treve dhe jemi në kohë për të marrë përgjigje nga të tre. Çka është preja? Ti shkon për të heqë vetulla dhe nxjerr syt. Pra ideja është që duke u nisur nga ideja që po bëj një politikë të rafinuar, po e hedh në një pjatë të madhe, po bëj një lojë ku hem të kënaqë Erdoganin, po hem mos ngacmoj komunitetet e tjera. Praktikisht Rama i hedh pak pa dashje, mendoj. Po, nëse mund të shtoja diçka për Turqinë. Benzinë i zjarrit që nuk është i ndezur, ajo arabisht për Turqinë. Shiko, grupeve fetare. Vetëm diçka për Turqinë, se pastaj do kemi raste ta trajtojmë dhe do flasim edhe kolegët. Turqia mund ta shoh si zhvillim interesant këtë gjë, mu për shkak se ata që janë votuesit kryesor anti Erdogan vinë nga Turqia Europiane dhe janë me origjinë bektashiane. Në qoftë se edhe atje ka ngushtë, ka si tush presion mbi komunitetin bektashian, një pjesët e qeve janë të mbyllura. Pra ky zhvillim që jep ndërkombëtaritet, urdhrit shqiptar, por që dikur ka qenë urdhër që rrezaton edhe atje, është një zhvillim interesant që mund të konsiderohet prej këtij komuniteti, prej bektashianëve turq ose prej turqëve me origjinë bektashiane, mund të konsiderohet si shenjë hapje dhe që si lloj reformizmi i institucional, po edhe më shumë se institucional i bashkësisë islame, bashkësisë islame turke. Dhe për ta përmbyllur, forca e traditës e ndikimit historik të këtij komuniteti duket, po ta shikoni, që ka shumë besimtar turq, po edhe nga ish republikat sovjetike, që vinë e takojnë Babamondin si një lloj e njohin si lloj lider shpirtëror. Dhe tani në një kontekst të tillë, që janë edhe shumë pra bazohen tek donacionet, vinë sjellin para vet, shkojnë në vendet e shenjta. Pra kanë çuditërisht, na mi pamë janë shumë të devotshëm. Edhe Shqipëria, edhe shteti shqiptar Rama, ajo Deoni që është ndërtuar. Në peregrinazhin mande to morë të shkëtyr në një po donacione të mëdha, por shqiptarë vërtetë nuk është një peregrinazh i lehtë. Është peligrinash absolutisht e përgjithshme. Rama i ka mbështetur, duke pasur parasysh këtë fakt që këta përgjithsisht mbajnë me donacione të besimtarve, ndërtimi i Odeonit, që është ajo, po themi, katedralja ose po themi godina kryesore e kurtit tyre, është dhe financuar nga shteti shqiptar, të paktën 30% të tyre. Ndërkohë që kishat tona janë restauruar, në fakt për kishat shqiptare kam një tezë tjetër që janë restauruar dhe me paratë pamirësve shqiptar në Greqi, por këto, pra shteti shqiptare ka treguar një lloj interesi. Tani, restaurimi i statusit më pashëm historik, a konsiderohet si privilegj në raport me besimet e tjera? Kjo është i pikpyetje. A ka prekjet kushtetutës nenit 10 që foli Skënderja, apo të nenit 1 që fletë për pandashmërinë teritoriale? Ti je profesor i drejtës kushtetuese. Unë mendoj që jo. Për sa kohë vjen si përgjigje ndaj një kërkese? Edhe Hyrjeti thotë që e merrte për të mirëqenë atë që thoshte Rama në fjalim, se është krijuar një ekip juristësh të cilët po merren me propozimin. Me vërtetë, mos nuk mund ta bëj Rama këtë gjë, duhet të jenë ekspertët e fushës. Pa, kjo është një pyetje. Duhet të ftojnë edhe mentorin për këtë pjesë. Është një propozim ky që Rama e nxori tani, ka qenë në tavolinë, siç e tha, siç e ka thënë edhe Bushati, siç e ka thënë edhe të tjerë, që ai e nxori në tavolinë në një moment caktuar ku ka konflikt global, që Shqipëria të dali edhe një herë mirë, siç del me samitet, siç del me Nën Terezën, dali edhe për tolerancën fetare. Apo ka diçka tjetër që është në bashkëpunim dhe me Turqinë. Ju po mundoni të marrni përgjigje, njerëzve duhet t'i afrohemi një përgjigje. Unë mendoj që përgjigjen e dha reagimi i komunitetit musliman shqiptar, duke pasur parasysh, duke vënë këtë në kontekstin e konfliktit që ata kanë me presidentin Erdogan, i cili nuk është i kënaqur as me zëvendësimin që u bë dhe e quan dhe kryetaren aktual një person dikur nga Gyleni. Megjithatë, kjo është një temë tjetër. Skënder, një ta bëjmë pak politike lokale banale. Më i mërzituri nga të gjithë duke Ilir Meta. Se
Se shef, a i shkonte te Mali Tomori. Jo, e shef pikpamjet votave dhe a i... E kujton... Këtë Rama shu e shef të identifikuar... Në të moment është për dakord me po. E kujton të identifikuar projektin e ti politik me këtë bashkësi fetare, dhe më thënë, nuk është sekret. Se e ka dhe një bëma mundi. Edhe dhe shkak prejtë. Edhe që i përdorim për të mbështetur për vote, a? Komunitetet fetare. Por më mendoj, më shumë se humorat e politikanëve që janë prishur ose të ndrequra sot, them se mesazhi kryesor, pasi kemi lexuar atë deklaratë, për te çdo lloj nuance dhe arsye nëntoksore, mbitoksore që ata mund të kenë pasur, është që shteti duhet të jetë shumë i kujdesshëm dhe duhet të jetë i barazlarguar nga komuniteti fetar. Nuk kemi luksin e Italisë që Vatikanin e ka në një tokë 100% krishter, ku i gjithë shteti është monoteist dhe nuk ka dimensione radikale. Ne jemi detyruar si një komp të kërcejmë një baletin e vështirë të harmonisë fetare mes të paktën katër komunitetesh. Harmoni, tolerancë duhet të thonë. Harmoni është shumë e bukur. Harmoni sepse ka pas martesa mikse të tjerë. Jo, ka harmoni. Tolerancë, absolutisht ka tolerancë. Për mua ka dhe harmoninë, për sa kohë që s'ka dhe probleme, un di në të shkuar në qytete të tilla për shkak. Edhe aty ku s'ka harmoni ka një balancë perfekte, domethënë nuk kemi patur për fat, un nuk kujtoj në punën time një herë, 32-33 vjeçare, pastaj lehen moshën time biologjike një incident në Shqipëri të nisur nga motive të tilla. Ta mbaroj dhe shumë shkurt. Dhe pra them që është një operacion kryesisht marketingu i kryeministrit në mendimin tim, i cili nuk është për atë që unë shoh se ka dalë me shumë sukses. Ai titull New York Times me Amerikën e sotme, në mes të flakëve të një fushate të tegër ku çështja fetare është shumë prezente, gjithë evangjelistët mas republikanëve dhe demokratët që mundohen të justifikojnë emigracionin e tjerë e tjerë e tjerë dhe lufta me muslimanin e keq dhe me islamikun që do vit na vër flakën, është shumë prezente. Evropa, Evropa gjithashtu, Evropa Zapamondi ishte krah presidentit Izraelit, kur New York Times ishte krah presidentit Izraelit dhe që komuniteti tash më i madhi gjendet në një shtet swing, një shtet ndryshim që është Michigani. Michigani, dakor. Rick Grenell, sa po përfundoi fushatën, dhe takoi komunitetin shqiptar. Dhe nuk identifikohen me Papamondi, ishte profesori në anën e presidentit të Izraelit, ë? Më fal, lutem. Papamondi, ky ishte shteti islamik të ri, ishte në krah presidentit të Izraelit. Mentor, që ne të dalim në New York Times se po krijojmë një shtet të ri musliman në Evropë, është krisëm mes koncertit islamik në mes të koncertit islamik është tjetër, është musliman. Ai referoi seriat islamik. New York Times thotë shteti i ri musliman në zemër të presidentit. Neve në Europë, sepse Evropa në Evropën gjeografike numërohen me gishtat e njërës dorë shtetet muslimane. Dhe ne e dim kush janë. Jemi ne, është pjesërisht Maqedonia, Kosova, Bosnia. Pra, në qoftë se këti mozaiku që shihet si dele e zezë këtë kontinent dhe duhet ta pranojmë, nuk jemi në kot jashtë Evropës Bashkuar, ndërkohë që jemi musliman. Ka një tezë që thotë se nuk jemi rastisht. Jemi rastisht edhe në pikpamje fetare, nuk jemi i referohet New York Times edhe koncepti të jemi edhe të korruptuar. Dakor. Po korruptuar. Po le të shohim, Gjozi i referohet New York Times me konceptin e shtetit musliman, jo islamik, sepse shteti islamik është me shariatin. Pra shkretin musliman, musliman. Po ka një gjë, tash le të i referohemi konceptit për cilin duhet ta mbyllim bisedën. Ju referuat gylenizve në Shqipëri dhe Ramës me Erdoğan. Unë nuk i vë dot emër tjetër reagimit të reagimit të pes nga politika. Reagimit të komunitetit musliman. Po, nuk i vë dot njëra. Megjithatë është i menaxhueshëm. Thonë çfarë është i menaxhueshëm. Unë në 93-shin nuk e pranove. Është një komunitet i madh që thotë skizma ime tolerancë ne gazetari duhet kemi demokraci ta dëgjojmë vetë. Vjen shumë keq, po jam kundër te, unë mendoj që është shumë e thellë se kaq, unë mendoj që ata i shqetëson fakti i lidhjes midis reagimit Ramës, takimit me Erdoganin dhe faktit që Turqia po mundohet në ndryshim në tolerancën e komuniteteve fetare. Ne po ta them, nuk ka lidhje me ata reaguan për zgjedhjet, i fitoi ai që mori më shumë vota dhe e pranuan. E njëjta gjë do ndodhte me të. Jo, nuk e ka pranuar ai që mendon. Që lidhet me Kosovën. E ka pranuar ai që po nuk ka lidhje të çmëraci. Do ta mbyll. Reagimi që lidhet me Kosovën, se erdhi një reagim kritik, po në fakt për fat mirë nuk erdhi nga vetë zoti Kurti, po nga një këshilltar i tij. Për hir të vërtetë, i cili e konsideron e Arbër Zaimi, këshilltar i Shqipërisë, Arbër i Shqipërisë.
E konsideroj këtë, Arbëzajme, konsideroj këtë iniciativ të Shqipërisë si një lloj përpjekje për të justifikuar a posteriori ekstrateritorialitetin e propozuar për kishën serbe në Kosovë. Në fakt. Ka në Arbëzajme. Po, në fakt. Ta pyesi herë zotin shefin e tij politik zotin Kurti. Në fakt. Se sa hektar tokë dha kishës. Në fakt. Në fakt. Në fakt, këtë duhet ta themi sepse me që pata një reagim nga një miku im nga Kosova, që Kosova nëpërmjet planit Ahtisari në kushtetutën e vet, në kushtetutën e vet me marrëveshjen e kontratës dhe me marrëveshjen e Ohrit. Sa i dha qeveria Kurti. Dhe me marrëveshjen e Ohrit. Sa i dha qeveria Kurti. Që i dha zoti. E ka ekstraterritorialitetin e kishave serbe e ka të garantuar kushtetutshmërisht. Nëse pra, nuk mendoj që janë një fakt që ka ndodhur, nuk mund të ndryshoj nga një ndrysh nga po them nga çfarë mund ndodh në Shqipëri. Nuk aq më tepër që bëhet fjalë për një komunitet që është në tokë të vet, është në pronë të vet, dhe vetëm do ndryshoj në rastin më të keq do ndryshoj në mënyrë formale, në mënyrë formale, asnjë gjë tjetër. Faleminderit Nora, faleminderit Minxhozi, faleminderit Nazarko. Ndërkohë sigurisht lajmi ka bër bujë dhe në rrjetet sociale, siç kuptohet, gishti kryesor shkon tek Babamondi i vërtetë, e shohim fotografinë e parë. Shumë e burgë. Ndërkohë, patjetër që ka vende për humor dhe për zotin Bashë, i cili mund të ketë fatin e tij tjetër për të bërë për herë të parë dhe kryeministër, dhe sigurisht që në kulmin e krizës me komunitetin ndërkombëtar, shteti i ri i Bektashive do të jetë një njohje e re plus për Kosovën. Kjo është një foto e fundit, është ajo e pasaportës. Ka një përgjigje të pasaportës së re të shtetit të Bektashive, ku si e shikoni, ne e themi me shaka, po ndoshta është e vërtet. Mbretëria Baba Mondi mund të bëhet mbret. Shihemi nesër në orën 8, deri atëherë nga Sokol Balla, natë të mirë. Si kryeministër e ka parë dhe kjo është një element plus që sjell në Shqipëri vizitor të shumë, nuk do shkojnë më vetëm në qendër, po do shkojnë edhe në periferi të Tiranës, do vizitojnë, është një instrument i rëndësishëm aty. Është çështja e rikthimit të pronave të komunitetit bektashian në veçanërisht në territoret afër Shqipërisë, për shembull në Greqi. Tokcial që shtet sovran ty të çon tek neni një kushtetutës dhe nuk i shpëton asaj. Sovraniteti sot është një teori mjaft relative. Nuk mund të flitet për sovranitet puritan, si në rastin e Shqipërisë. Ky është një operacion klasik i rastit kur duke kërkuar të heqësh vetullat, nxjerrësh syt. E trajtojnë si kur Rama ka bërë një propozim si udheqës shpirtëror. Rama ka bërë një propozim si politikan, si udheqës i një shteti. Dhe sigurisht si një udheqës shteti ka parë në disa dimensione. Se të mos konsiderojmë dhe dimensionin ekonomikë.